Në fjalim në një moment për, ka falënderimin për bashkëshorten e tij Melania Trump, Donald Trumpi, dhe duket që shkoni drejtohet për ta puthur, për ta përqafuar, dhe ajo Gennardi kthen vetëm kokën, do më dhënë, ja, afron faqen, po nuk e puthe. Dhe njërë një fjallim, po, kështu ka qënë, po, të fjallimi i konses, shpic, do më dhënë, fjallimi të tores. Po, pëse jo, pëse ndo kështu, këtë duat kuptoju. A shumë e ftohtë, po ta shofërsh, po ta shofërsh. Duaj një përshkrim të ndin, të panoramës e sot me të Melania si qëndron të aty, shumë e bukur. Po, shumë e bukur, shumë e bukur, po, në 4 vite... Ti e shumë e bukur, apo qa fjallë mund gjeshti përshkruese? Në 4 vite presidencë, jo, po, do t'gjeshtë dhe besnik. Kingesh, shumë kingesh. Do besnikria Trumpit është luatur disa herë. Jo me gjukata, jo fellën, jo këshu, jo me gjoba, jo me gjona. Këto nikojnë të martesa. Të gruaja. Po të gruaja nikojnë se o të jep gjellën të grotë, o të jep të thot. O të ka e dhe ishe brënda. E mërzitur ishte. E mërzitur ka qënë, e për para, për shumë, kur dolin fjallet e Trumpit atërën, për gjimet e cajgjëret në autobus, që thoshte kapri grat nga kjo, kapri nga kjo, se kështu bëhet, duke dhënë leksione Trumpit, domethënë, duke shit mend, domethënë sa i ftillumi ishte. Aty ajo u fto fare dhe nuk i jepte dorën kur ditën nga Air Force One, nga helikopteri ose nga aeroplani ose nga helikopteri, i jepte dorën Trumpit ta merrte për dorë, ajo ishte dorën, i gjundit dorës. Çfarë thosh po? Shenjat e trupit, po shenjat e trupit janë 93%. 7% është verbal speech. Ja për sot, po të them, a i shkoj që ta takon të ta puthe, po, kjo i zjati vetëm kokën, po, kështu e... Nësa mbrëm, kur pra në Trump i fitoren, e puthë baby kiss, i dha një baby kiss, i dha një puthe të vogël, një baby kiss, me zia dha. A që kështë fitu si president. Qarë bë, Zulajla, po prapa i... Portretin e kësaj grua, Balkan, jesi mundë. Në Balkan ka ardhur për të zgjedhur bashkëshorten e ti, dhe unë mendoj që edhe kjo mund tjetë një arsye, qofte dhe simbolike për ta pasur këtë rajonin tonë në vëmendje. Konsiderat dhe në vëmendje. Po sigurisht, çifti Trump vjen tashim bas një eksperiencë presidenciale. Qartë. Unë nuk presë të shikoj një copy-paste, edhe si qift, do me thonë në rolin e tyre, unë presë që edhe zonja Trump, si first lady, të marri shumë të tepër rol, edhe angazhim. Pra, që ose e kujtojmë nga presidenca e parë, kemi një Melania të veshur shumë bukur. Një parat pik referente. Bjeta për të që në intervistat që ajo ka patur më përpara këti momenti, e ka deklaruar këtë pjesën e ftohtësisë, edhe Amerikanët e kanë vënë disa herë në qëndër për këtë pjesën. E fakti që qëndron e ngrirë në formën se si qëndron, dhe ajo ka thënë që ka një, po themi, një mos dëshirë apo një problematik me shfaqen mediatike. Nëse do t'ishte në duart e saj, nuk do t'kishte kur këtë vëmendje mediatike, pra është më tërhequr. Po pra një njeri... Pa që fotomodele, para kamrës, nuk ka turp, para fotografit. Jo që ka turp, po vendos të mos ketë në një moment, sepse është ndryshe Melania 20, është ndryshe 20, dhe është ndryshe 20. Pa ka 23 vjetë diferencë. Nëse kërkojmë që të kemi të njëtin person, në diferenca moshe të ndryshme, mendoj që nuk është, do më thërë, nuk është... Qa, po diçka besoj që lidhet edhe me bashortin. Po ja bëri qefin Trumpin, mbrëm mi tha, më keni parë e librin e ri që ka dalë Melanista, ka bo libër Melania, tha, është bestseller, New York Times bestseller. Ushit më i mirë, marketing Trumpi, kuptoni, do me shit librin, kuptoni dhe shi, do me gjithë sekretin e grus. Qesi me librin e grus. Po, shi me librin e grus. Po, i rrugë e shtatë punë, shu shkim të përbet. Të përbet, ti do shi Tulumba, ti do shi Zvez, ti do shi Majdanoza, ti do shi Koper, qa ta shi, do me shit dhe gjo. Po shi do shi reklama, për shumë, do bëjë Instagram, do bëjë sa gjona. Qartë, po për ti e ke lexuar gjë librin e kam lexuar, un kam lexuar librin e Trumpit. Jo, të Melania se një rregullat e marketingut, që se kishte bot Trumpi, kishte bot dy profesora dhe ishte vënë kopertina Trumpi sikur ka bot Trumpi. E ka zbuluar tek kjo. Po këtë si e vë? Si e vë? Ai është profesor te Rigenti 8 vjet online. Kam dhënë 27 lëndë leadershipi me rotacion në 8 vjet. Qartë. I ka bërë këto mashtrime. Ka bëhet të mashtrime, pa tjerë. Njëri që është zjedhur presidenti 27. Universiteti Trump që s'kishe profesora. Ku përdo të shirë? Trumpi online. Filloj online në që atërë në Trumpi. Universiteti Trump. Kazino Trumpi i falimentoj. Falimentoj një gjeshter biznesin e babës e falimentoj. Në real estate e këto. Gra ka ndru, jo, është martu tre herë, është rëgu burë aty. Bravo i qofë se ka po tre pari kalamaj. Tre pari kalamaj. Tre me të parën, një tjetër me dydën, edhe një me të tretën, berenin e vogën. Një djallin me Melanin. Është rëgu burë, ka majtë
me familjet, i ka mbajt. E ka shtu. Po, e ka shtu popullatën. Po, e ka shtu popullatën. Po se çka ka bëu mbrapa skenës, dim jo se ka qenë edhe manager i Miss Universit. Edhe Miss Universit në Amerikë. Çka ka bër aty? Po i zgjidhe ato me leksione, ku diun çfarë jepte leksione aty. Universitet aty në Kolumbë. Do të zgjidh ata. Edhe duam një që me lanë jetë egzuar në kratë ati. Problemi e sa i ka pat me provë, pa provë, shalqini me provë, thuet. Si dite si ka pat. Zakonisht po, këshu. E, pra ma, si dite. Vërë shaka dhe si se. Lajla, mi që dojnë si njeri që e ndjek edhe modën, e ke kur i thonë në gen, e kemi diskutuar herë të tjera së bashku. Dhe veshja saj, fliste, për shumbull, në po e vija re sot, në fitoren e parë, ka pat një kostum. Jo, në ditën kur ka ndalë të fitores, një të kuqë shumë të bukur. Sot ishte, sigurisht shumë bukur, shumë elegante, por gri, një ngjyrë... Pa, pra, pa. Jo, pa tjetër, pa tjetër. Si mund të komentoj? Pa tjetër, ajo... Grigjo. Komuniste, më komuniste. Ja, ku është. Shumë bukur pa tjetër. Po, në ngjyra në vetë vetët farë transmetan. Stil është, klasike është, do më thënë, tamam, edhe official, tamam një zonjë në detyrë, dhe... Mendoj se mund t'jepet edhe në përmjet ngjyrave një lloj mesazhi, megjithatë unë pritshmëria ime është ja jo do ketë një rol shumë aktiv gjatë kësaj presidence, sepse dhe eksperienca tashmë është mjaft e vyer, edhe për atë si First Lady, por edhe Amerika ka shumë nevojë, domethënë për një rol të First Lady-t shumë më tepër aktiv. Për te i kësaj simbolit... Melania Trump erdhi në shtëpinë e bardhë mbas një First Lady, si që ishte Michelle Obama. Me një angazhim të lartë social, shumë të lartë, shumë të lartë. Pismarje të ndryshme, deri edhe ku diun mbill të gjëra në oborin e shtëpisë bardhë, pra me ushqimin e shëndetshëm, në gjitha këto. Melania ishte një tjetër... Tjetër figur, e tërhequr, e pa angazhuar... Po se si duket nuk... Gati, nuk e dinë se si flet... Ajo anglisë nuk e flet me theks akoma, kupton? Ose nuk deshte të përsëriste të njëjtin model. Me fjalë të mdhaja nuk e flet. E flet me fjalë normale, por nuk e flet me fjalë të mëdha, me 1 milion words. Dhe ndoshta mund të jetë ky një kompleks. Është pengesë, është pengesë e madhe. Po mund të jetë edhe karizma shumë e fortë e zotit Trump, që asaj nuk i ka lënë vend që të marrë një rol më aktiv gjatë presidencës së parë. Ka probleme familjare. Përgjithsisht e shohim edhe në çiftet e tjera të cilat kanë qenë ku njëri nga bashortët ka, po themi atë pozitën e fortë, pjesa tjetër qëndron më në hije, kur nuk është angazhuar politikisht. Kemi patur Hillary Clinton, që e cila ka qenë politikane.